ka kolim do të po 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 përdoret në vazhdimsi kështu në Facebook edhe është duke u kushtrim madje po ne se indicie për po flasim një drejtë tjetër ne po flasim sikur ne po flasim sikur kjo gjykatë është serioze nuk parjashtohet as zot në këtë drejtim sepse ju keni përcjell proceset gjyqësore dhe keni po kur i pyesin dëshmitarët ju thonë çka keni dosht me thonë me çito që e ke shkruar në Facebook ai keni përcjell proceset gjyqësore po ko plot raste gjykahun çka ke dosht me thonë me çet shkrim që ke shkruar në Facebook me çto gjëra këta merren dhe nuk përjashtohet as kjo po qëllimi kryesor i tyre është me ja arsytu pagat e majme me vetes sepse shtetet e Evropës janë të dhon parat majme. Edhe këta zotrit që a intereson këti ja dënëvët kush apo agjekohet ndë i krim lufte. Këti intereson me i marë 20.000 në mujtë. Si intereson gjatë tjetër, po të thëmë sincerisht sepse i kam për cilë. E di se që farhetimesh bojnë këta. Këta zbojnë kur farhetimesh. Unë e bile jam qëdit sot që këta me i pasë se që fare. Shumë shikues mund t'jenë t'interesuar, si zhvillojnë, si bëjnë hetimet? Po, hetimet i kanë gatshme nga Serbia, këta zbojnë kur farhetimi. E kërë fare për dokumentacionin? Po, jo mërë, për qdo akuz, këta kanë gjatë luftes, pas luftes edhe deri në fund. Pre unë miku të u lekë si tribunalit hogës për krime luftën në Jugoslavit, gjitha ti i kanë njajta. Hetime këta zbojnë, as kanë bokur, gjitha i kanë të gatshme të Serbis pështuse. Në vend që këta të hetojnë, Serbin, pushtuse, kriminellit serb që kanë bërë krime e masakra në Kosovë, dhe ne themi që është gjykatë e Kosovës, edhe po të ishte e Kosova shtetë serios, këta zotnit, qysh mujnë me ndënu njerëzit, ka 4 vite e gjysmë, për Hysniun e Nasimin që dëtë përbojnë 9 vite, për disa dokumenti që kemi qitë para gazetarve, për dokumentacionet që këtyre ju kanë rrënë nga zyrat. Me qenë shteti serios, dhe dujte të hetaj ke zyre në tyre, nëse këta zëtni zdojnë me jetu vetën. Shteti ju në kuvendi Kosovë që i kam i ratu këtë gjëkot, dhe dujte ja imponën të hetimin në brana zyrave të tyre se ka ju kanë rrëtë tyre dosjet. Ajo është qështje tjetë, po me që të dhe ju e keni ditur që mund të balafashoni me drejtësin, po që se i nëzirëni ato. Kushtrim, unë e pëthem që që gjëkot s'ka të bëj fore me drejtësi. Nuk ka të bëj as gjo me ato që për thëni as që pse ka thonë diçka Adil Behramej në publik. Jo, kjo është në Facebook, ajo është farë për qakullon, nuk është konfirmuar. O s'kanë kërfar fakte është brekta këta qëllimin e kanë veç me bo diçka spektokle për mja vazhdu veti jetën. Mja zxatë, sa ma shumë këtë gjikate speciali mandatin, këta qëllimin kërësore kanë. Kanë pagat maj me okushtrim. Ju se dini, s'pokuaj kërë prokurori, që thash ka shku kishe pëhetoj, kinëse pëhetoj Trumpin. A i fmine veti ka posjerë dhe të gjikota. Pse mos me pënuaj, që interesat i adenuën shqiptartë. Aje ka pas pogën 20.000 euro spokut, fmini ka pas në qerë dhe ofër gjykate, gjithditen për nëjë, smërzitet. As mërzitet adenuët kush, as mërzitet ahetuët kush, as mërzitet avjen drejtësi, nuk kanë forë për këta drejtësi, qëllimin kërësore kanë këta me bo politika, politika caktura kundër shqetit Kosovës. E thami lajimi me heret që ndoshta lidhët me pisedime. Në momentin që bëhet marvesha, unë i bindën jam 100%. 100% jam i bindën. Në momentin që kryet marvesha Kosovë, Serbi kemë bjullet gjukat. Këtë gjukat bjullet. Se vetë Serbia i thotë, lene se po pajtë umë. O si jenit bindur, po thotë? Po i bindur bre se dosjet pej Serbia i kanë o kështrim. Pej Serbia i kanë dosjet e gjitha akuzat që i kanë këta. Prej Serbia. Klinaku e përmendi rastin e Haladinaj të Gucatit, të cilë të dënuan nga gjukata speciale mu për lëshimin e atyre dokumenteve, zbulimin e dëshmitarve që ishte thënë me një varforme në një zhurmë shumë të madhe. A ndërlidhet rasti Behramaj me këta mund ndërlidhet Zeka? Shiko, une kam një shqecim timin shumë të madhe që pola mbrojtëse